Veç plazheve plotërër, gjelbërimit, gastronomisë dhe mikpritjes së banorëve të saj, Divjaka veçohet ndër të tjera dhe për organizimin e një feste, që në thelb është fetare, por që shëndrohet në një festë vërtet kulturore, ku mblidhen banorë dhe të ardhur. Në Shën e Premte, në një fshat të vogël të Divjakës, organizohet tani më, si një traditë, festa kushtuar të shenjtës, Shën e Premtes. Kremtimi i kësaj dite bëhet çdo vit në fshatin dhe kishën me emrin e shenjtores, Shën e Premtes, një fest kjo e besimtarve të krishterë. Data 26 korik është pikërisht dita festive e përkujtimit të shenjtores, Shën e Premte. Dita kremtohet në disa zona të vendit, por simbolika e saj lidhet veçanërisht me fshatin dhe kishën që mbajnë të njëjtin emër. Tashmë kjo fest ka nisur të organizohet pas ringritjes që ju bë që nga themelet kishës që mban emrin e shenjtores. Me këtë rast, në kishë çdo vit ka shtim të besimtarve dhe vizitorve, shumë prej të cilve kalojnë dhe natën në huborin e kishës pas faljes së mbrëmjes. Dhe pse fshati është i përbër nga një përqindje e lartë besimtarësh musliman, kjo nuk i ka penguar banorët të marrin pjesë në fest. Veç banorëve të zonës, pjesë të festës bëhen dhe të ardhur nga zonat të tjera. Të ardhurit ku të lutem për mirësi, shëndet dhe fat, ata ka respekt për emrin e kësaj shenjtore, që e njojnë dhe si çudibërse. Themelet e kishës banorët i kanë ruajtur si të shenjta, duke demonstruar edhe njëherë simbolin e harmonisë fetare. Drejtues të kishës ndër vite ka folur për frekuentimin e madh të banorëve, por dhe të ardhurëve nga zonat të tjera. Kremtimi kësaj feste është kthyer në një festë vërtet me valltar dhe këngëtar të zonës ndër vite. Edhe këtë vit, festës nuk do t'i mungojnë vizitorët, të cilët do të luten në mjediset e kishës sonte në mbrëmje, ndërsa nesër në orën 10 kryhet rituali i meshës.